Shqetësimin mbi prapjen e varianteve të reja të koronavirusit detyron Bashkimin Evropian të shtrëngojë masat e udhëtimeve. Kufit e brendshëm mbeten të hapur, por lëvizjet jo të domosdoshme nuk këshillohen. Gjithashtu pikat e nxehta të infektimeve me COVID-19 brenda Unionit do të kategorizohen në zona të kuqëremta dhe udhëtarët që do të vinë prej andej do të ushtrohen testeve dhe karantinës. Këtë e tha presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. We have an increase in infections. Kemi rritje të infektimeve rreth Europës dhe variantet e reja po përhapen në kontinent. Propozojmë krijimin e një kategorie të re, zone kuqëremt, e cila tregon se në këtë zonë virusi qarkullon në nivele shumë të larta. Personat që do të udhëtojnë nga kjo zonë do të duhet të kryejnë testin para nisjes dhe të nënshtrohen karantinës pas mbërritjes. Por përballë kësaj situate serioze shëndetësore, udhëtimi nuk është i këshilluar. Masat e reja u rekomanduan nga Agjencia Europiane për Kontrollin dhe Perëndalimin e Sëmundjeve. Kancelaria Merkel gjithashtu u kërkonte prej ditësh kolegëve të binin dakord mbi kontrolle shëndetësore në kufi me teste dhe karantina shtesë. Më rigoroze tregohet Franca, e cila njoftoi se nga mesnata e së dielës, të gjithë shtetasit e BE-s do duhet të bëjnë testin para nisjes për në Francë. Masat e reja janë një goditje në zemër për vende turistike, të tilla si Spanja, Greqia dhe Malta. Të shqetësuara për ekonomitë tyre në prag të sezonit pranverë-verë, shtetet kanë propozuar idenë një pasaporte vaksinimi për të lejuar zhvendosjet mes vendeve, por presidenti i Këshillit Evropian tha se ideja do të shqyrtohet me kujdes, por jo në këtë moment.